edhe ne, sikur të punojshim me planin Amerikan, ne veri nuk do ta kishim vetëm rendin dhe ligjin e mirë, pra policia në funksion, po do ta kishim integrimin në rend dhe ligj, që në kuptan sept e Kosovës, qytetarët veriut në këtë rast, të ishin pjestarë të ushtrisë tonë, të policisë tonë, të gjysorit tonë, të prokurisë, të komunave, po edhe të nivelit nacional, dhe me këte integrim të plot posë rendit dhe ligjit, ju lutëm, ne kemi rendin, kemi police, ushtare, gjyqtare, kryetar komuna, ministra në Kosovë, në çdo pjesë, po ata nuk i ikin ligjit, pra nuk do, ligjit prap do të ishë zbatu, kush bjen konflikt me ligjin, ashtë kryetar, ashtë ministra, dhe kryeministra me qenë, e pra ligjit vefran, po ne do të kishim integrimin e plot, e, pra në rendin ligj, këte që po e aplikojmë tani, po pashtaj integrimin e tyre në qëmë të rendë dhe ligjit dhe integrimin po ashtu politik. Kjo do t'ishtë ajo që do të ndihmon të ne, që ta kemi edhe antarësimin në NATO, si kartë. A është rrezikuar me këto veprimet të fundit, jo, si proces, apo është procesin ndarë për këtyre terma o politik? Kurti me veprimet e veta, nuk ka aplikua planin e përbashkët Kosovë-Amerikë, po ka aplikua agendën e Rusisë për destabilizim në rajon, në emër të zbatimit të rendit dhe të ligjit. Pra, Kurti është zbatu si më i mirë i agendës rusë, i agendës Putinit. A nuk është pak akuzë e rëndë, zëtë Jaratini? Nuk është akuzë, kjo është fakt, ju lutëm. Pra, si lidzohë si fakt, pra? Ja shumë thjeshtë, kush i rrezikon ushtartë Amerikan? Kush i rrezikon planin Amerikan për siguri në veri? Kush kryon mërdhanje të këtila, mosbesimi, e nëzitë anti-amerikanizëm në popullin e vetë, vetëm armisht e Amerikës, e kushin ata, as Putini, o tjetëri, o tjetëri, edhe Serbia kur guxon, po fshihet Serbia, se nuk guxon Bashkëafër, ashtu si po bën Albini, as Serbia s'po guxon me qenë anti-amerikan, sa është Albini, edhe po, kjo është një agendë e pasër ruse, që ka bënë kryeministri i Kosovës, në shërbim të Rusisë, në emër të një rendje e ligjin veri, i cili gjithsesi është dashtë dhe duhet ndohë në çdo kohë, po është dashtë me ndohë e integrimin e ndërlesh, edhe integrimin nacional, dhe me pas lavdata fej Amerikanve, në mënyrë që ato lavdata tyre, me qenë karta jonë me hynë NATO, kur hynë në NATO, atëherë ti i ke mujtë krejtë armishtë, si të mbrenshëm, si të jashtëm. Kurti duke në largu nga agenda Amerikane, nga aratet e sigurisht, nga agenda e mbretisht bashkume, e aratet e sigurisht bëjesh, e këtë partnerve tonë, e ka pru punën sa me shku komandant i këfojt, në këtëra që është Turk, fra me shku me i thonë, zotni, mos ndërmerë këtë vërprim se ke punë me mu. Kënde kalonë kënë njeri, nga mishte Kosovës, kënde ka me veti, si ka mundësi një kryeministër i Kosovës, me uprish me Edi Ramën, deri në fund, e me Shqiprinë, me uprish me të gjithë të tjerët që kanë, që dojme na fërkra, me këndë kam vetë, ju lutëm, ose kush përfiton nga strategjia ti. Zoti Kurti thotë se jam në të drejtën time, po zbatoj rendin dhe ligjin. Zoti Kurti është në agendën ruse, ju lutëm, është duke zbatu vendimin e Kushtunicës për pomilovanje, që e gojë vetëmi, pra për falje, që është vendim individuali ti, aj po i zbaton kontratën që ka me Servini, lutëm. Por, kjo është ka të bëj pra me faktin kër është liruar, pra, zëti Kurti. Si e faktoni, Zera Dine, se pak është... Si e faktoni, pra, një dikush në këtë botë, që me tarë një kërkushi, si Albin Kurti e me të prish me Amerikë, që është garanca jetës tonë, garanca sigurimi jetësorë, i egzistencës Kosovës është Amerika, me tarë një kërkushi heqë, një fantom me dalë, me të prish me ato që ta ka pështu poplin tanë, e që është garansat për poplin tanë, që është garansat dhe për polis tonë verisët. Popull e ka silat të pra, e pra, shirë në fra, ky njeri, popli e ka votu, ky nuk po shërben poplit, nuk po zbaton agendën e poplit vetë, ky po zbaton agendën e Rusis, e armeshve të poplit vetë, dhe të Serbis. Pse ndodhë kja, nuk ndodhë rashishë rutëm. Ky po i këthen borgjët, e pomilovanje që e ka vendimin për lirim, ky po i këthen borgjët e bashkëpunimit me operativët e DB-së, e të inteligencës ushtarake që është zonë ndodhë shlinës të i shku të ta, ky po i këthen borgjët e mardhanjeve që i ka me strukturat që lidhen me ta, përfshi edhe këto që e një mund marë në zjedhe që u pa që një pjesë e pareve të fushatës ti,
kam rri prej Serbie të Albin Kurti.